Përshëndetje miqtë e dashur të televizionit First Channel, Jakupu takohemi sërish në emisionin Antipod këtu në First Channel, ku do jemi ju deri në orën 22, ndërsa temën për sonte të kemë qeveria ka shi premtimeve të saj, ku do të diskutojmë me të ftuarit tonë në studio ku me mua janë Sabri Maxhun Novosella, mirë se erdhe zoti Novosella. Është Faruk Nura, Faruk, Galia Demokratike e Kosovës, mirë se erdhe. Astrid Haraçia, Astrid, mirë se erdhët në studiot e First Channel, në Antipod dhe Fadil Lepaja. Fadil, mirë se erdhët. Mirë se dashur, kemi parë situata jo të mira, jo të këndshme gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, të thëmë edhe para se të formohet qeveria, edhe para se të formohet, por ditëve të fundit po kemi parë lajmërim edhe tjera për protestat të shumë dasin nga BSPK-ja, gjithashtu nga partitë opozitare. Kishim protesta të dhunshme patësore, kemi protesta me tenda ende para qeverisë, të cilat janë me vite, thëmë ashtu tani po mbushin një vit që janë aty, por ne do të flasim për gjithësi për punën e qeverisë, tani vetëm po bën 4 muaj punë nga qeveria Mustafa dhe të shohim se sa janë realizuar premtimet e kësaj qeverie, edhe pse kishim të ftuar nga qeveria shumë na premtuan dhe nuk përgjigjen në fund asnjëri, as nga ministrat, as zëdhënësi i qeverisë, asnjëri nga ta nuk na dha ndonjë përgjigje definitive se do të jetë apo jo. Sidoqoftë jetë, ne do të bashkëbisedojmë me të ftuarit, ku fillimisht do të kalojë zoti Novosella. Zotë Novosella, si e shihni punën e kësaj qeverie gjatë këtyre 4 muajve? Punën e qeverisë e shoh me të ngarikant këtë tjetër. Siç e dëgjoj jam në qytetin e Suedisë që 31 vjet, normalisht se kena mësku diçka nga demokracia vërtet. Edhe ai mësim që e kemi marrë atje më shërben këtu. Tani, ojtë bo tradit, ojtë bo adet, i ka thonë popullit, që shqiptarët gjagja me fillu me paragjykim, gjagja me fillu me devalvim, gjagja me shamje, me fymje, me rënim. Unë jam kategorisht kunder këtyne qëndrimeve. Saj përket këtë qeveris, po tash mjekes të thëmë, e për Isa Mustafën edhe për thaqen, ka pa vrit e mija, kam vrit e mija, kam shkrua, kam thonë. Por këta pasa janë, unë përshkam për ta marrën edhe Ibrahim Rrgovën. Unë ka pa vrejten në Ibrahim Rrgovën. Janë qëndërimin, parimi ti se ka qenë vizionar, por në negligencën e ti, janë bëzë gjedhet, unë s'kam votu për te, por në atë moment që i kam marrë votë të popullë, unë e kam përshëndet botë publikisht, edhe i kam dëshëru e pun të marrë. Edhe unë edhe tyne, në atë moment që këta janë zgjedhë, kanë marrë votë të popullë, të 4.000 qëvim, unë ju kam dëshëru e pun të marrë. Dhe kam shprej dëshirën që mi është puna sa ma mirë, sa ma marrë. Nëse bojnë gabime lëshime gjatë punës, kem kohë me këtë punë. Po shumë gabime, për shefti se po bojnë gabime, apo po bojnë punë të mirë, apo punë të cëla, apo ka perspektivë? Jo, kështë është. Unë po themë kështë. Është mërësisht fështirë me punume, si qeveria, po si kujtë do qoftë, edhe që këtë ligjan, nëse që nga hapi parë, të endë për qitë hapin e parë, je sulmum në mënyrë të vrashtë, me shami, me akuza, me kërstime, kjo me dërtet kjo qeveri, nuk ka pas letë, s'ka letë. Qeveri së dashtë për të shlu punë marë, me përkra, edhe nëse bon gabime, atëherë me kritikue për, me fakte, me argumente. Jo rrugve, jo me gurë, për parlament, pse kemë parlamentin? I rrutëm, unë e thash për thëmë, jam në qytetin e Suedisë. Po, a ndodhë Suedi mu që me bo demonstrata këtë në parlamentit? Ti je deputet, unë në parlament, delë me fakte, me argumente, edhe kritikoje për ato që me dëvërtet qëndrojnë. Jo mu shah, mu fyjë, mu akuzuë. Fjale a parë e përfasurisë partijës të retë, i thotë kretarë parlamentit, të ti e mafi, ti e kriminel, ti e nën tokës, ti... Zotë një ato gjarë, nuk shojnë ato. Pra Albin Kurë të në... Nëse ti, ki fakte, ki argumente, dërzoja prokurisë, dërzoja gjukatës. Jo tani me shfridzue tribunë e parlamentit për shami, për fymi, për akuza, ti e për tolëta. Se në Suedi, në asi rasti, njeni shkëm burë. Ose shkëm për shamë kretarë parlamentet, nëse argumentohë si është i tijë. Ose shkëm burë për qpifje, nëse nuk qëndranë. Kështë që unë, batu gjënë farë në pajtona, unë e gjithësësit qeverisi dëshve punë të marë, edhe premtime që i ka bo, kërkojmë të izbaton, kështë që jam kategorisht kunder veprimeve, vandaliste, njëra me rënu gjëgja, me shkatru gjëgja. Edhe më vjetë kështë të themë, unë kam shku i liber. Konspiracioni anti-shqiptar slavo-grek.
unë këtu e shof dorën konspirative slavë greke sin Tiranë sin Prishtinë. Me devalvu gjagja, me shkatru gjagja, dhe mu me argumentue në thojza ato që i thot Beogradi, i thot Atina. Se shqiptarët e në popullë jo shtetë formus, se shqiptarët nuk din me bo shtetë, se shqiptarët din me mytë me zvete, din me vra me zvete, din me shkatru një tjetërin, gjatë që nuk është e vërtit fare. Se edhe një shqiptarët jemi si të gjithë popi tjetë Evropës. Zotë Jaracia, ju shpeshe keni përmend dhe para koalicionin se duhet ndodhë një koalicionit tjilë, në fakt duhet ashtu si që parashit, si që thatë, se Isa Mustafa duhet gjithsesi të bashkohet me PDK-n në një koalicion tillë. Çfarë po shihni tani nga ky koalicion? Bas zgjedhjeve të qershore që kanë ndodhur vitin e kaluar, unë kam parë parashtu se ka shumë zhvillime të rënda, Kosova ka pas më kalu dhe do të kalojnë në këtë periudhë, kom po të mundshme që koalicioni më i arsyeshëm është LDK PDK të jetë për me qeverisë këtë vend pasi se do të marrë vendime të rënda, reforma të thella apo po dhe komandon këtë koalicion. Po nuk kam koalicionin komandon LDK PDK, po definitivisht unë mas bujt gusht të ku shtator nuk e kom parë pa kërkon zoti Mustafa të jetë kryeministër, se kom di që një kryeministër ku të vjen detyrë do të pas guxim për të marrë vendime. Për apru vendime. Pa më pasysh, na me PDK, në LDK dhe PDK në sinjata me ditin një këtë të ndryshme me programe, me projekte, me këtë. Por unë komandu që ka me shku ndryshme, po zoti Mustafa, sot është kryeministri i Kosovës, me titull, po me punë nuk e di a katë të katë, edhe a mund me kry për asysh se zoti Mustafa kuarë dhe kretaj LDK-s, a i ka thonë që jem kunder shikut edhe kunder PDK-s. Kusë sot shefin që u deklaru publikisht që është i shikit, zoti Katri Veseli që kretoj parlamentin një herit, edhe zavendësin e para ka shem thachin. Që që për mu nuk është një qëvëri e qëndrushme, nuk përse që dhe tjetë e qëndrushme, pasu se deklaratat, për zotit Mustafa ka nëndru në gjdo kohë, jo, pëse s'mund me qëndru qëvëria LDK PDK. Qëvëria PDK LDK mund qëndrën edhe ti 8 vjetë arshme. Jam i sigur që mund të qëndrënë atë djetë arashme. Po, aji që është në krytë punës, bo me ngrej mrapsh, o thojnë në shpik, o dhe ngrej një zotë i shpis mrapsh, shkojnë këjtë punë mrapsh. Fatë këtësisht, pa dasht me fel, tash është problemi i gjukatës speciale, që është jashtëzakonisht tema unë për Kosovën, s'kemi pas në bëjmë i marën këtë ditë, për gjashtë gjukatës speciale, pas ty se këtu nuk është këtë faktorin dokumentar, ka shty, sa kemi shty dhe faktorin vendor. Përse së është të arqia, kalle sa për Maqunin ose kalle Fadil Lepojan. Që të kun, këtë kjo që në ka ndodhë. Për tash, pas kësaj, e ja ke për krime që ka ndodhë, e ja ke për shpinë e verdhë. Për shpinë e verdhë ullë të është 99-2000, ta është për 2000 të do me dalë edhe në tema tjera. Që që një kryeministër shtetit pa varur, për mu du të më pru shumë vendime të rona edhe të guximshme. Këto zoti Mustafa, unë s'pëse që mund mi pru. Pasu që përshë dhe mundësinë e atakuatin, se tash këtë komplet 90% kohës, nuk kam ju për që kam e ndodhë në Kosovë, që shmi bo një shkollë, ose që shmi bo një kanalizime një fshat, ose që shmi bo një fabrikë, pa e tash kam i shku dhe dë mujtë ditë të marrë me gjithë partisë. Kam i në unërës, se kam marrë me gjithë partisë. Edhe për mu, kjo nuk është dishka në rekëllë. Zotin Ura, a ka guximin, zotin Mustafa, që të merë vendime dhe të levizë zonat para? Unë besoj që po, sepse nuk është vetëm zoti Mustafa, i cili normalisht është kryeministër dhe është në kryet detyres. Mirë po, LDK-ja ka bo koalicion me PDK-n, si që tha dhe Astriti Maheret, realisht ka qenë pak sa e imponume edhe nga faktori ndërkombëtar, po sa qërisht nga misë tonë, ma të maj që i kemi Amerikantë, kjo është dokument, ne i kemë për cilë intervistat edhe të ambasadorës Amerikanë dhe plotësisht pajtohëm me atë që është dasht një qeverisje që i ka numrat, sepse i duhen reforma vendit, si në gjyqësi, si në ekonomi, dhe unë mendoj që mas se do mëzdashme, tani për tani janë në ekonomi, që vendit të ketë një stabilitet ekonomik.
Dhe unë mendoj që Lidhukeja është me program dhe me njerëz më të përgatitur për me afru një stabilitet ekonomik në këtë kohë që i nevojitit vendit tonë. Ma shumë. Dhe unë besoj se Lidhukeja po punon me një koncept që rrjedh nga programi i Lidhukes, jo vetëm Zoti Mustafa, po komplet kabinetit qeveritar dhe strukturat tonë atë partijës, jenë shumë të interesum që ta ajopin atë që e kena përmtu gjatë fushatës, sepse Lidhukeja është tregu në qeverisje shumë ma praktike dhe ma e djathtë në politikat e biznesit dhe besoj që hopat e parë, vetëm ministri Hoti ka fillu me morë në Ministrinë e Financa, jenë disa lehtësime të cilat kanë fillu t'i vrejnë edhe qytetarët, po dhe ne një pjesa tjetër që ka mirëmi me biznes, jenë disa lehtësira të cilat nuk po mundëmi të saktu me terminologi ekonomike të amonë, si që dohet, po kanë fillu të levizin për morë. Dhe është një afat jo shumë i madhë, që donë mundi dhe mu po direkt këto përmisime. Paro ka fale, ka mundësi me dita, a fale për kërministrin, që bje vendimin dhe i prejnë punta. Po. Ka mundësi ma spjegu që shumë që drejtori postës dhe spatë godzim me hek po kajti në Facebook. Po. Mu ko në kërministrin, mu ko në sonë në kërministrin. Jo, Kadri Veseli, a shumë tha që vendimin edhe bordin e drejtorave, edhe drejtorin e postës në drejtë për një minutë. Guxem do të më pasë kërë ministri, mu më vjekjaq që s'po do më një debat se imi të një partis, a s'du më shtuj. Po më shtuj që ka guxem, s'ka guxem. Guxem do të më pasë, me thonë edhe shqipta që të bëllë qëtu. A i nuk e patë, e tërkojnë me drejtojnë e postës. Për shto për të japim për dokument. A kështo që është një Abdullah Hotit, që më spjegoni këtu, hala ka kushtë të di, qëfar efekti financiar ka marrë. Na pa u konë dzëtë, me balafaqu, drejt për drejt, a ti, Lidhukes, dhe dhoni Lidhukes. Me folë drejtë, me thonë, kja që kja se të arqia se kite pru, po bëllë, pa e thonë njëri tjetë nërsy, së kemë shkama folim. Du të bja thonë, së shmara, Kosovë është të vogër, edhe dhe gjuna. Që qëllë e vendime ka pru të mi Abdullah Hotit e sëtë. Nuk e di kërkush që ka folë taksa. Mas pare, a është në regëll një një, për shemëll, që pi marë biznis që ka punu, sa për në mësela. Ka pagu 10 vjetë me rrima me krejtë, në regëll. Ka pagu familjet dhe shmërë, familjet dhe viktima. Sa pagu x njëri, ati me o falë, këti me s'me falë. Ose, ta marë shemëll me firma, me kompani. Ta është ti kompania jote, që Nura Group. Ki pagu taksat këtë në regëll. A është në regëll, ta është unë që si kom pagu me më falë, e qëri guzim është? Nuk është në regull nga krejtë qytetarë, nuk mui mi vredisim... Se ka shkëftat se ka foli personal me ti ku qëtë? Absolut. Ju ka foli me shakando? Une vetëm po mundohem të spjegoj atë shka une e shëfë. Ju këni qenë minister dhe njeni mirë, qështë funksionon qeveria. Qështë ja drejtorit postës, na e di mirë, sa detiko kjo qeverisi. Edhe asë një bërd nuk është ndru. Ende janë bordet dhe kryeministri nuk e emëran drejtorin e postës. Kryeministri emëran bordi. Qëri bërt? Bordi e emëran. Kryeministri është organ e ekzekutiv. Kryeministri sonte. Po nuk e emëran kryeministri sonte mi mush menja. Kryeministri mi mush menja sonte. Gjdo bërt në Kosovë e anullan. Gjdo vendim e anullan. Kryeministri. Parlamenti mundet mi thonë zvonë. Kryeministri e bje vendimin ekzekutiv. Për që te thonë organ ekzekutiv. Ape me prej punt. Unë së përdo me hinë këtë punë se jasë zakonisht e di mirë, edhe nuk e marë me mushtuj me faroknurën, nuk ka do mushtuj me procesin, nuk ka do mushtuj me Lidhukeja kam e shku. Unë Lidhukeja e du, nuk mundam e thot që e du nështë ta më shumë se ti, po e du Lidhukeja. Po nuk ka do shku, që është duhet më shku Lidhukeja, për parti djathë. Falë që kanë në randë e në fatirin falë, se të kam dhondër Gjakovë, se nështë ta se vendohesh, se vendohesh ta mora fjallin pak më shumë. Shota edhe për atë ledhore edhe në Lidhukes, kështë që... Shumë ka të da të përdojë. Po me siguri i kje ata që i para pëlqen për... Jo, kënë e ku para pëlqenë, zëti Mustafa mi përkërtar partijës për ndullë Gabova. Në përndaj... Zëtë Lepoja... Jo legjitime edhe mendimet e njënët edhe tjetërit. Ajo që ka desha të them është që pëlqej me mendimin e Zotit Novë Sela se kur një qeveri të zhidhet të pëlqej ose nuk të pëlqej,
duhet me dhonë një afat me posi që ka po bënë. Edhe sa, që ka po realizon për i premtimeve të veta, dhe pas taj me vëpruhe me mekanizmat që i ka demokracia në stotat të zeshme. Gjithsesi nuk e kam pëlqyer asnjëherë atë praktikën që u patë kriju në Shqipëri, që sa po hypë të dikush në pushtet, tjetëri me njerë fillon të me kërku dërheqin e ti. Edhe nxjerrte të popullsinë në protesta masive për me rrëzue njëjtën. Kjo situatë është mundshme në të vene ku ekziston një lloj, me thonë, peshe prafërt e pozitës me opozitën, ku pushteti është marrë me pak vota dallim, do më thonë me një përqindje të vogël të votave dallim, kështu që në opozitë ka mbetur po ashtu një pjesë e madhe e përfaqësuesve të popullit. Ajo që unë mendoj që është me rëndësi për kur e vlerësojmë këtë qeveri, është se në fakt tu janë dy qeveri mbrana një qeverie. Janë dy mendësi mbrana një mendësi, është një koalicion një cili është krijuar për objektiva që më tepër janë të jashtë me sesa të mrenshme në fakt. Qytetarët kanë dhonë votën e tyre për këto dy grupacione, faktikisht shpesher ndoshta jo për të njëjtat zona me cilat janë të marrë tash, po në anën tjetër posa është krijuar koalicioni me ndërhyrje po ashtu edhe ndërkombëtare për të realizuar disa objektiva që disa i përmendi edhe Astrid më herët edhe kolegu. Kështu që unë mendoj që kjo qeveri ende nuk arrit të konsolidohet në kuptimin e plotë, ende më duket këtë zavens ministrat nuk janë zgjedhë. Pastaj është boni burokracie cila shpesher tërhes drejtime ndryshme, është boni baraspesh ku kryeministri Mustafa me grupin e tij reformues, që unë e shoh si grup reformues, e ka të vështirë me ndryshuar diçka realisht për shkak se pikrisht pikat këtu që kanë me të pareformuar me sistemet, cilat do të kishin me kontribuar më shumë për dekriminalizimin e shoqërisë, sidomos luftimin e korrupsionit, ajo që po quhet kapje e shtetit në kuptimin metaforik të fjalës. Unë mendoj që ekipi i Zotit Mustafa ka qenë i vetëdijshëm për këtë gjendje dhe janë përcaktuar me zate për një përpjekje për një zbritje të butë të për pushtetit të garniturës që ka qenë më herët, për një zbritje pa konfliktet më dhe pa thyrë që ka ndryshu dhe në me tani për 4 muaj nga qeverisa. Se sa është reale kjo që po them, ku është ndryshimi me se qeverisës e kalun dhe tani? Unë edhe një ere kësha e kam përmend, mduket këtu të ju, se lufta për prokurorin, për kërë prokurorin, të regonë mësë mirë se sa është të zhvilluë nën tokë, në fakt, një luftë e ashtë për pozicionim të asaj pjesë, cila donë të mbrohet prej politikës dekriminalizuese që po e forësën Evropa të ne, edhe kësaj pjesës tjetër që pikrisht po dëshërën me bodo reforma në qeverisje. Konkretisht... Për kërë përkohërës, më do këtë që dha. Më të gantoj me kryjë që lëndë kjo asë ka lidhje kësë gjithë kërë përkohërë, asë ka qasje. Që fa luftë e ka më bo, kësë ki takatë, kësë ki asë një ndikim, kësë ki asë që për kërë përkohërë. Sa më bo për avokatin e poplit, që për kërë lëndë kjoja avokatin e poplit më bo kjoj vetën vula, që së mujtimi më rrimi më bo, më se di sa ka më rrimi, sa ka pas mundësi më bo për kërë përkohërën. Unë mendoj që me gjithë ajo që është teksuar deser për kryeministit Mustafa, është diçka që duhet me analizu pak më thellë, se në fakt gjendja mund ndryshohet vetëm me ndryshime sistemore. Të krijohen politika, të krijohet një... të ndryshohet sistemi, i cili pastaj vetë vetiu do t'i kërkoj edhe njerëzit e caktuar në përgjithësi. Disa ligje, disa strukturime të reja janë në proces edhe unë shpesoj që me presionin edhe për qytetarëve edhe për ndërkombëtarëve këto do të kryen. Edhe kështu që vetë vetiu nuk do të mbetet shumë vend për strukturat kriminale të cilat sot kanë një kontrol
të tepruar në mekanizmin e shtetit edhe faktikisht edhe në krejtë qësri. Zëtë në Vasila, a është ingulfator shtetit dhe i kapën nga strukturat e ndryshme? Nëse absolutisht nuk është vetëm shtetit, po e në gjithë, të gjithë strukturat. Lutëm, në silëm faktë, silëm argumentet, për marë privatizimin. Sabe qeveria ka privatizua, që ka qeveria? Jo, ka privatizua shumë. Kosova është ndërgun kapital dekun. Bujësia, direktoria, industria, fabrika, hotelleria, ato nuk janë vetëm të qeverisë. Në më thonë letë, në shtujem Kosovë për shofën. Kush ka të prona? I kanë, ata që i kanë. E dim, i dim djetë. Kush që ka? Unë si kam. E këta zotnit, pëse që në hinë të ndjerë. Ata që kanë hinë të ndjerë. Shëmë, nuk është që punë vetëm dhe qeverisë. Nëse marmë, është e kapënë. Jo. Tash, e shofën parlament, e shofën qeveri, e shofën, dhe po shofën e për televizionë, vajtë mishë në gjotë, thonja, krimi organizumë. Ku janë kriminalit? Korupcioni. Ku janë të gjëvoj korupcioni? Jo, lutë. Tanë, unë këto e shofë defekten matë madhë të gjyqësia, të prokuria. Pse, ata janë, unë e përshkam pata një problem, por njësa nga vjeta në viti. Edhe me kam buhë një kretarët komunës, unë ju dhejtuar organeve kompetente, policore, gjyqësore. Pse, kretarët komunës, me të vërtet njëri mrekullueshëm, edhe përgjithësi, komunë e vitisë është interesant shemë të ka qenë. Njerës kanë qenë të prirën për me nëzit, me punuën, me vyën, me këtë. Jo munaj, që këmë bojë gjatë të ndërtime. Po tani, a i thëtë, nasë si komunë s'kemë që ka bojë, është jashtë kompetencave tona. Panvarësisht ato probleme që të kryohëm nga individ, për ato punë, janë organ kompetente, është policia, është gjyqësia. Zëtë një, tani, e njëtë a gjashtë me qeverinë. Se gjyqësia, prokuria, është një lavë një veçantë. Të cilës, lufta është që të vjenë drejtësia në venë, të luftonë kriminellet, të luftohen ata që kanë bërë korupcione, se nuk i di pushtetin, se nuk i di gjyqësia, nuk se më në venja, di më së raste. Kështë që, tani, disi, o kriju e nga bindjen tonë, te për nga bushme, për marë shtetë shqiptare, si me qenë në Tiranë, si me qenë në Prishtinë. Po sa një njeri vjen kryet komunës, duhet të gjithë më vërsul kundër tina me devalvu e mja thonë që ka është e që ka sështë. Po sa vjen kryet qeverisë, po sa vjen kryet shtetit, shamje e fymje, vje kështë të thëmë një rast. Për shumë në kom një gjallë e vlaus latinit, fitim. E gjallë me dërtet, pëse kom gjallë da. Edhe mundohme me bëtë dëndima. Mas lufte, tha migjë, nëse dërë me të shoha krejt Prishtina, bëni tha 10.000 euro ndihem, 10.000 marka ishte. Nëse dërë me të shoha krejt Kosova, bëni tha 100.000 marka ndihem. O kryuën në ndërdijen tonë te për të gabushme, gjdo kush që ka emën, duhet aj më shoha, më fyje, më akuzu. Jo, këto botën që të më në gjejot. Më sha, më fyje, nuk ka. Ska drejtë kur kush. Ki fakte, ki argumente, grumbullon dhe ja dërzon prokurisë. Nëse, pse më sha për shabët qeveria, më sha Hashim Thaqe, më sha Kadhi Veseli, më sha Isa Mustafa. Frontalisht. Ata që kanë fakte, ata që kanë argumente, grumbullon materialit të ja dërzojnë organeve kompetente edhe thjeshtë nëzirën para drejtësisë. Edhe denohen me denimin e meritum. A është i pavarë gjyqësorin Kosovësit në Vësino? Shqeptash, në ato detale me hi me dërtet nuk është regull. Po nëse përbom të shkatë pavarë, dënë thotë të drejtum aty në organe, a është i pavarë gjyqësorin? Na po folim në parim. Në parim është i pavarën. Tani, nëse shkojna me supozime, është që tjetër. Dhe ju fëtën supozime, ka dhe fakt argumente. Por, mi gjitha, thjeshtë, unë e thash, për thonë, dhe besoj që të në kuptoni drejtë, lufta frontale që bëhet kundra qeverive, si në Tiranë, si këtu, që nga themelimi i shtetëve shqiptare, është me të vërtet te për antikomtare, antishqiptare. Ne du të kritikojmë kryeministin për me korrigju gabimet. Du të korrigjojmë presidentin për me korrigju gabimet. Jo për ta devalvue, për ta kompromitue, për me sfilon fëtyr me dalë të dhere me shku shpit vetë. Kjo nuk është në regullë. Pse, këto nuk e bën suedezi, këto nuk e bën gjermoni, këto nuk e bën anglezi. Edhe në një pjesë e vëtë. Suedezi... Mendoj pak shtu. Pse ka pranu të tyre, ndo këta? A e në bukra?
Po se kena panu të tyrë, ta kam panu të tyrë me krypunë. Ta shumë i mërti edhe Tiranë shembol edhe Kosovë shembol. Edhe Edirama, ku arë dhe tyrë që ka pranu si kërministë me 23 qëshorë në 2013, që ka pranu? Mi pranu armë kimike, s'ke i zoti mi pranu. Pse pje përmtimin e së krypunën, ose dhe Hashim Thaqë i sa Mustafa. Pa marë bashkime, vlami pas, dajmi pas, 5 pas që api. A kanë marë përqesi këta tur me krypunë, këta tur me shqirë problemet. Drejtësi për thunë gjithësi, së mujnë në pengu këta, po polici mujnë, se ku bo me ta pasë i natin ty në i sanë, t'i hapin e tibet nesër, ta shpallin akta kuzën nesër, pës ta kanin në atin së të ngusin, politikisht. I sa Mustafa është aty mi zhjith problemet e Kosovës. Kosova sot i ka depozita 2.400.000 euro. 2.400.000 euro. A di sa kredit këqia? 100.000 euro. A disa 100.000 euro për këto jenë 4.7% bugjetit. Pse s'për mundut qeveria, pësa pje partë, Isa Mustafa pi pakashticis pi bje, a pi bja shimë tha që pi broje sa, po atë ishti poplir, fali kredit e këqia. 500 miliard, sonte, Kosova, sonte me dash, Kosova, sonte, 1 miliard, 2 miliard, dhe 2.5 miliard, mundut më marrë kredit. Pse s'pi marrë kredit, pse pila njerës me ikë, 70.000 t'i kënë, 70.000 ka një kështash. 70.000 që t'i kërë. Ula, për të maj lumë të gjeni kësa nej, se më pas komunisis. Për me, ne më temin. Dhe të herë ma mirë që në shku që dhe, pa të kësë qështë, së për më vje mirë heqë, së dhe unë jëmë pjesë e fajtë, së dhe unë jëmë marë politikë, edhe më në politikë. Jëmë politikë edhe logajsë që këmë konë prapë në politikë. Ata nuk në shku pi qefit, në shku pi zorit. E kom të kjartë, pa të maj, bje marë vendime, prej. Prej, a do me funksionuar e fajze banka, po. A do me, banka falimentu unë o konë, për krediti. Me e që u konë përpore, a mas e bërë për kredit u shqitanene. A do më funksionu këso, po. Ku ki pamër me kamata, 13-18%, psa për me kokain përpunoj ma, a lazati mi po kajta. Jo, ma, bërë ma si shtetit rajonit, që s'për du më ma bërë si Evropën. Bërë ma si në Malëzi, bërë ma si në Sërbi, bërë ma si në Macedoni. 5.8, 6, 18%, s'ka kush që pakun kamata. E këto e në vendime, më falë, këto e në vendime të organit e ekzekutiv. Qëto vendime do t'i bru qaj zoti Mustafa, që une shumë kom pas mësim që bërëm për shto punë a i dhe me lepsë. Po kom pa që sa për të parin, më konë dytit, a e më konë një ministrë i financave të kishë pështu. Po një kryministrë që i prejmë punë, dingë. Se më mirë një dhe me shpetë se i këzimi ka dalë qëmë. Zotë Nisa, pra, po volim na në qështë, se kom unë asë. Unë kam shku i liber kunder Isa Mustafas. Nuk po foli se kom doli simpatit veç andajtino. Por hotel unë janë, një për tjetër. Po shep, ajo është kryministrë i zjedhë nga vota e popullet. Ju lutem, ai ka marrë shumicën e votave. Ka bë koalicion me një parti, ka pa bekimin e shpëtimtarëve të kombit qytetar. Çfarë ashtu të ndryshe? Unë jam kategorisht kundër filozofisë shkatrimtare, e cila po zbatohet në shtetet tona, si Tiranë, si Prishtinë. Ju lutem, jo kjo është shkatrimtare, ju lutem. Çfarë? Zoti kryeministë, unë them kështu. Vetëm po shtetet shkatrojnë. Ju lutem, po. Jo, ju lutem. Po na ajo është akuzë. Gjë. Shkatrim. Një deputet, po. Një ministër, po. E ka parlamentin. Po. Merë faktet, argumentet të analizume shumë mirë atë qëndrojnë, atë nuk qëndrojnë, dhe kur delë foltore, dhe si kështë zëtënja me dokumente për para, dhe thotë, Sabriu, Hasani, Hyseni, po, Rasia, kjartë, e ka këto me faktet. Po sa këzorë, sulme, ju lutëm, sulme frontale, kanë për qëllim, është, dhe thëmë, është konspiracion antishqiptar me devalvu gjëgjë. Lutëm, tani, unë ju, ty për të bëjnë një pyetje, para së ditë të bënë demonstrata. Si mas shifrave që i thanë, ta 200.000 euro kushtu një regullu gjomat ato. 47.000. Kush i pagu në ato? Popull i Kosovës. Ja, unë i pagu, së më interesohë për popull. Po. Në thojë, së më interesohë. I pagu në gjepjët. Ato i pagu jënë. Po, ta ti pagu. Ato i pagu punëtor janë. I pagu në ti, i pagu në ato i pagu në punëtor janë që sonë të qëtë letë gjithë natën atje në ferë. E mërë 300 euro, pja 300 euro, 4 euro i pagu në të atim. Kuj përkrave? Glutem. Kuj përkrave? Unë e se përkrave, falë një sekundë. Ti ta shikon që hinë protesta, në fujë për protesta, për ta spikojnë një datel. Unë edhe sot, unë në kohën minister. Fatmirë Gjepi ka hapë dorheqë për vrasën e Mëllë Bonës edhe Arben Gjeladinit. Që vetë vendosja i ka bu dëshmorë partisë tash, i ka bu dëshmorë partisë. Që o turpi, unë e qëvëri, zyre, Ministrisë Kulturës, unë shqiptarë. Protestu shqiptarë. Tash dikur du të më konë shpionë se a i djali i Arben Gjeladinit rritët, ullë ti ka pas 2 vjetë atë ko. Këtë po 10 vjetë se ma ka prababën. Ku shko këndeni? A i konë shkia shqiptarë. Shqiptarë këndeni, shqiptarë këndeni.
edhe mbra. Unë i kuptoj, ma trapas për qëllime politike, më falë. Unë i kuptoj, ma trapas për qëllime politike. Për ne duke më folë rrallit e dhe. Unë së pajtona më thuj gjoma. Se gjoma, si pagun Isa Mustafa pi pakashtitës, asa shimi pi brojes. Për i pagun që ki, ta ti pagun, si ti pagun, që ki firës madhe, i pagun faro kënura. Puntore, ma, do puntore pagun të ati? Zdo puntore pagun. Gjom jeki jemi, gjështë të sekë sem të ati pagun. Unë kështë të thonë, këtë që të samë, po ti më qitin këtë. Ju lutem jo. Zoti Mustafa, këtë që kërë minister, do të pasë gucjen, me rejtë avolinë, që to bankët komerciale, që mi ja poplët me pënu, ka për thiri bankët, garanto 500 milion euro, që unë, jebja këti kredim, 10 milion euro, është që fletron të pënu. Me ta aftyj, 50 milion, që është punen? Ka mundësi shteti. Shteti, ku u konë unë miki, problemi me unë mik, edhe ta shënë pavarësi, ojnata dhe dita. Së ku gjësë kom gudzu me vendos, pa në shkru, e kom pas një rostune, pa të këtësi Ministri Kulturës, përmi 5.000 euro, ku gjësë kom gujtë me në shkru. Sonde, kush ku zënë mi thonë, Isa Mustafës, që unë e përdu, vërrezat e lapë, në po të evë, përdu mi bojnë 1.000 euro, në po të mi bo, ose koshare, kush më dhubin alë, kush, vështë për koma kush më dhubin alë. Unë po flasë, ti po folë parin, unë po folë për qarqja konkrete. Kosova e ka parlamentin, Kosova e ka kuvendin. Ata që kanë dije, ata që kanë men, ata që kanë ide, duhet të ungjen në foltorin e parlamentit dhe të i prezentojnë me fakte, me argumente të vërteta. Edhe të jetuat Isa Mustafës, edhe të jetuat Hashim Thaçit, edhe të jetuat presidentit, edhe të jetuat, për shembull, është o kriju një ndërkombëtarët, shamje, fymje, më rëzëtim, po kjo është poshtërsi, edhe Amerika shamë, nëse një ndërkombëtarë ka emnin, bjem, akuzohet dhe qenë gjyqë, për jo sunë në frontalin. Unë po them kështu, filozofia e regullimit punëve në përmes banditizmave, në përmes thymjeve, në përmes shkatrimit, në përmes përregullim, kjo është gënjeshtër. Kjo është me shkatrimit e gjahë. Kjo është mu dëshmue thjeshtë para me realizuem thonjet e slavë greko-bizantinë dhe ortodoxët me devalu shqiptarët, se shqiptarët e në popullë jo shtetë formus, shqiptarët nuk dinë me bo shtetë, shqiptarët dinë me ovra me zveti, me mytë me zveti, me shkatunin. Unë jam shqiptë, unë jam për ligjë, ligjë më mbrojtë, ato shpëtutin, ajo më mbrojtë nga foltoria e parlamentit, me fakte, me argumente, edhe thjeshtë, më thonë vërtetat, ashtu si duhum, për me, edhe ato pse, jo për ta devalu kryeministrin, për me ndihmue që me shku puna marë, me shku puna mirë. Asi herë popullë shqiptarë, se edhe prubë më falë Fadil edhe më falë Farukë, e të prubë më mdo këtë ma shumë, asi herë popullë shqiptarë këtë botë ati që su kom popullë i dhënë që. Popullë i dhënë që se mi kom kur. Na posom akuzat e sa ogregë. Edhe më adhanate su në pajtur. Popëll i dhënë që më na nuk kemi konkurë, kërkën se kemi sunu. Na kemi lypë të nërë, më shliru dhe kemi limu popëllëve tjerë. Kemi bo shtetet tjera, kemi bo Egjipta që Egjipta. Problemi është që na duhet me folë drejten, unë e di që zbot më adhanate të gjithë shka. Po koha u ardhë mi prej punët. U ardhë përse se më prej koha mi prej punët. Se se komu në halin, a ke Isa Mustafa, a ke Hashim Thaçi, a ke Ramu Shardini, pa kanë ci për mu. Më rëndësi është me hecë për para. Jo 7.000 vetë në shekullë në 21 ty me t'ikë, me t'shku e në mërgat në përmëgari. Pasë më vjetë u punuë, më përgatit të njerëzë me u 5.000 u punuë. Dora konspirative, anti-shqiptarë, thao greke, punoj që Kosovën me varfënu, me bo... Valla jo, ta kanë bo mishtu. Edhe nga ona tjetër, mu kryuaj e psikologjia, e frigës, e të mirë, ju lutem. Ne kemi shpërngulit 55-56, po njën ljarguen njerët të e kaj të vajtuëm, unë i maj men, nonat gratone e kompaka ka pake në përpragë të i putë pragën e derës, ka një arë përshemë shpër ngullit mas të të nishës, po që kënë o kënë, miru pafshmë Kosovën e lije, miru pafshmë Kosovën e lije, tani që ka dohën në shpër ngullit e fundit, kjo është një dëshprim total, Kosovë sy një jam kërë më spaftë, Kosovë, unë e kur... Pse ndodhë kjo e fundit? Pse, dora konspirative, anti-shqiptare, sa o greke... Përmes kujne? Në përmes eksponentet vetë. Me kryu varfëri të pëtadi. Qëtë ishën ata eksponentet? Pse vla me pasë Kosovë varfëri? Pse me pasë teritori shqiptare varfëri? 70% toka shqiptare në punu e fare. 30% toka shqiptare është të punu me shumë keqë. Pasën e. Na kemë me qinda e qinda që të shtalat të brasën e përtona unë të Kosovës. Kush pipengon këtu? Kush pipengon këtu? Qëtë eksponent? Kush janë ata? Thjesht? Kush i ka këtë pundurët? Ata që nuk e blenë fabriken
Me 500 punëtor, mi bo 1000 punëtor. Se po ikin njerëzit po vinë. Ata nuk bën si ky zotnia në vitin 1999, ka qenë luftë në vitin 2000, ka fillu punën. Ka firmën, ka qenë njerëz punë, ka dhënë pagë. Zotë Novosella, mirë, zotë Novosella, jo ka sigurisht njerëz. Zotë Novosella, ku murrit? Ata që Zotë Novosella, ata që sjellojnë me punë, kush pe pengon, do të thotë, kush pi pengon investitorët e huaj? A pi pengojnë serbët, slavët, grekët apo kush pi pengon, do të thotë, që mos vinë të investojnë? E qoha tham një argument. E kem në thonjet e profetit Afishta. Thotë mbretin ton nuk e qiti jashtë Shqipnisë Serbia, nuk e qiti Greqia, nuk e qiti Rusia. E qitën shqiptarët me pusht e Serbisë. Këto punë dikush është ka i bënë me pusht e Serbisë. Këto duhet më demasku deri në fund, se unë më vjekë e shtaten. Kusë i kokë? Po folë në emën zotnisë. Që të, si punëtor, asë një popull nuk kam andrego se shqiptarët. Punëtor, jonë punëtor, punojnë, gjallënojnë, vetëm dënë me organizu për smarit. Është i dorë konspirative që thjesht lufton gjagja me devalvue, gjagja me shkatrua edhe me kriju një varfëri totale që kanë kriju. Por mes kujne, konkret thuma, por mes kujne po vepron kjo dorë? Unë po thonë, për mes atyne që pasunit e Kosovës i shëndru në kapital të vdekun kush, një. Kush i shëndroj? Kanë emra, kanë bi emra. Kush? A shku për mes Severis? Kanë emra. Kjo Severi është bojë që... Pa më varsish nuk po flasin, vetëm po i soj, po flasin vargë. No, apo veprojnë këto durë, do të thotë zgjatra përmes politikës dhe përmes pushtetit. Qeveria ma përgjegjësinë vet. Normalisht. Por lufta për ta devalvuar qeverinë në mënyrë frontale nuk ka për qëllim me rregullue me nxit qeveria me punë mirë. Zoti, unë jam interesuar qeveria me punë më mirë. Kalon të zotë në ato të pastaj. Ky kolega im me 300 vështërsi e ka marrë lehen për ndërtimin një palatin. Po jo, thëmë e sinceritet, të unë njeva një knasi jashtë zakonisht, se unë për 30 nërtesa pres lehen, dhe s'ko marrë lehen. Njeva një knasi jashtë zakonisht, që një kolegi jem ka marrë me ndërtu një palat dhe 50 mujë që banesa. Për kënë ndërtën? Për shqiptarë. Shqiptarë kanë mjetu aty, fëmija shqiptarë kanë morrit. Vlaj dashtëm, thjesht, ne du të jemi ata që ta përkohëm një tjetin, ta mështesim një tjetin për ta zhvillu vendin, atëherë, si kjo rinje jona, më së pas të vojmë nga medalë rrugët botës. Po, jënë një dorë që pengon zhvillimin e vendit. Lufta sot që buhë... Lufta sot... Jëtë e dorën, si jetë nga kalëzë dorën. Lufta sot që buhë, për ta... Mërë vla, parënohet kjo qeveri me këto demonstrata. Por nuk mund të mërëzuhet. Se mas pari, qeveria ka marrë vota. Do të kalëm, zëtë, në vëzën, do të kalëm të zëtë. Qeveria ka marrë vota, edhe e ka bekimin e Amerikës, s'kem qaj bojnë. Do të këthejmë sërisht, zëtë Nura, pritën protestat tjera, në thëtë shkoku i pak natsive, u premtu në thëtë ngritje pagave, nuk unë ngritën, në thëtë dhe qëfar alisht do të pritën nga këto protesta, si shif një, në thëtë dhe a mund të parandalon protestat, si që ato që janë të opozitës, nuk për i flasën vetëm për të opozitës, po janë edhe ato nga zbashku që ushtymë për qatë ditë, në thëtë më duket me 20-21 do të ketë protesta në gjithë Kosovën, dhe këtu premtu, dhe në thëtë një ngritje pagave 25-20% dhe nuk u realizu. Realisht, qëfar pritet nga këto protesta? A mund të ketë ndë një situatë pak këndshme, si që ishte ajo e para, dhe a pritet qeveria ndërmarë diçka, dhe në thëtë në blokimin e këtyre protesta? Unë mendoj se qeveria është pregadit me ndërhy në mënyrën matë mirë të mundshme, në basë mundësive dhe kapacitetet që i ka. Këto protesta, realisht... A të mundu qeveria realisht mi realizu premtime që mos marrë dhe të protesta? Qeveria është të mundu mi realizu premtimet në kapacitetet që i ka bugjeti jonë i Kosovës. Dhe na e dim sa kem këtë bugjet. A, ditë këtë bugjet parazire? Unë, edhe pse nuk jam i qeveris, po i takoj një partijës edhe po mundona ta zbërthej... Keni qenë edhe kandidat për deputet, si do qenë nuk jeni kompetent e dim, po ne nuk përmorëm do në thotat si përsi qeveritat. Normalisht, rritjen e rrogave, premtimet bombastike që i ka bon tani partneri jo në koalicjane, zotit Thoqi, gati qdo qytetar në Kosovë, me pyjtë realisht e dinë se jo është e pamundshme me këtë bugjet, kryetari Mustafa, ato ishën të realizushme që i përëmtej? Kryetari Mustafa ka fillu... 120.000 venet punës. Ka fillu me hartu politika, ma konkretisht nga Ministria e Mirëqenjes Sociale.
Konkret, a u hap një vend pune që 4 muaj? Që 100 dit... Një vend pune? I ka qeveria konkret, ende nuk është hap, sepse qeveria në start... Në start u desh të mirët me protesta. Në start u desh të mirët me shpetimin që unë e quaj menqëri qeverisë dhe të parlamentit aktual, që e shpetoj trepqen, sepse ishtë një afat shumë i shkurt, të ashtë në nuk përdojna me thonë se kush ishtë gabim, a i parlament, a i jo, bordi, a këmës, që e ka qitë para oktit kry, por u desh të mirë shumë shpejt me trepqen, që ishtë një punë shumë e modhe se shumë tjere. Dhe tani vetëm ka fillu me artu politikat për punësimin e trive të Kosovës, nga ministria. Ku? Në kontrata sezonale dhe me mundësi të tona në Kosovë, ku janë shumë ndërmarje cilat kërkojnë edhe punëtor profesional. Unë për flasë edhe një. U mundova dhe e ndëgjova me vëmendja, Aziz Sabri. Ne edhe nuk kemë fojt vetëm një qeveri, apo qeveria a zotit Haxhia kur ishte atëherë. Ne kemi problem edhe si shoqëri, kemi problem me vendisimin tonë. Sepse në Kosovë nuk ka fillu një farë monotonia, nuk punohet. Ki punëtor të cilët vjen edhe nuk dojnë me punu për 500 euro, për 300 euro, ku ta din qka. O, zotë Nura, bashkë luftetari ju të flenë tenda. Bashkë luftetari ju të vdes për 20.000 euro, nuk o mundësi me bo një operacion. Si ma spjegon ti këtë? Unë e spjegoj këto përgjësi. E komplet... Bikën bje kjo përgjësi? Bjen bi gjithë strukturat qeveritore që kanë qenë prej pas luftet. Zotë Jaraqiaj. Pja ti që është sot. Ai që është sot e bonit një ligjë mas 16 vite dhe po do me implementu një ligjë mas 16 vite që unë e di që është vonë, shumë vonë për një luftetar, mas 16 vite, si do që tjetë, po vjen një ligjë i veteranve edhe atyre që ka kundë. Kalujem të Zotë Lepoja. Zotë Lepoja, a mund të bëjnë ndryshime kjo qeverisje në ngritjen ekonomike dhe në thot dhe në punësimin në hapje në vendeve të rejatë punës? Jo, që ka qenë me interes, dhe më në fushatën parazidhore të LDK-s, sëpse tash kemi në stotë kërë në përzirë dy programe, programe në fakt pëndër programet, protestuës për kërkojnë ato si ka përmëtue partia cilë... Bugjetë realizuaj që të që e thanë për DK-e, në mundërëshua që... Kërësua qeveri. Po ajo që është me interes dhe që do të ishte një përgjegje në të se në fakt si presim na të hapën vendet e punës. Vendet punës në fakt hapën për ditë në këtë vendet, se edhe të hapën biznese private. Ato kanë qenë gjithë dëmë të hapën e mbyllën e ma shumë për mbyllën se për hapën është? Si ndikon qeveria në këtë drejtim, qeveria ndikon me ullin e normës statimit. Qeveria ndikon me luftimin e korupcionit, ku shumë zyrtarë të korruptuar në për ministri i shantazhojnë bizniset, i shantazhojnë domthonë organizatat të ndryshme për licenca, me loj-loj kërkesasht jo normale për një vend, për një vend i cili dënë ka nevoj urgente për me u zhvillu. Kjo politikat kredituese që përmeni Zotë Jaraqia maherët, po ashtu, që janë stimuluese për njerëzit që dojnë me investu, njerëzit që dojnë me u kyqën projektet seriozi. Po ne jemi mësua fatkesisht të jetojmë një vend ku biznismeni kryesor është shteti, ku gjdo kush që dënë me fituat të qka duhet me qenë afër shtetit, duhet me qenë në qadrën e shtetit edhe ka rrugën qelë për të gjitha ato bizneset më të mëdhenj varen krejtësisht për bugjetit shtetit dhe për kompanive publike, cilat po ashtu udhëheqen nga njerëz që qiten nga strukturat qeverise, deri tash spokun nga e kaluara. Unë mendoj që qeveria këtu mundet më boshëm, mundet më bo si përmes ndryshimeve sistemore, përmes ndryshimit politikave të stimulimit të bizneseve, stimulimit ideve të reja, dhe mund këtë drejti. Fatkeqësisht, ndoshtë edhe ko është e shkurëtër, po kjo nuk po e ka dinamiken që ne kemi dëshirue me pas,
sepse kemi një ndërhyrje të kompetencave prej qoftë pushtetit lokal, qoftë pushtetit qendror, qoftë mes ministrive të ndryshme, edhe kështu që ata frenuesit kryesor të zhvillimit ekonomik nuk po munden me vesh peskene. Ajo kopja që përqyhet e shtetit është kategori shumë reale, sepse kjo është strukturë e njerëzve të cilët punojnë për interesat veta, edhe të cilët nuk lejojnë bizneset me marrë frymë lirisht, po drejtojnë paranë dhe drejtojnë fuqinë ka grupi i tyre. Edhe këtu është ajo që unë shpresoj që edhe është detyra numër një kësaj qeverie, detyra shpisë prej faktorit ndërkombëtar. Edhe kjo në fakt është ajo që ne e përmenë shpeshtojmë dekriminalizime dhe luftimi korupcionit e në fakt hapje në rrugës për zhvillim ekonomik. Kështu që nuk është që nuk mund të me gjithatë të punohet në këtë drejtim, unë mendoj që presionet edhe në rrugë, po edhe në parlament janë të leqme, pse jo, gjithmonë të apeluhe që kjo mos me kaluhe soazat e protestave dhe reagime shtetare normale, sepse protestat edhe aktiviteti opozitar qeverine motivojnë e vnojnë levizje në fundit, sepse pas 4 vjetë prapë në zedhet edhe varet për asoj se qka ka punu se a do të jetë prapë. Për shkakun qeveria e mëhershme ka menduar se me premtimet për paga, me strukturën që ka pasë në teren shumë besnike, ka menduar që qeveria e mëhershme ngriti paga 3 herë. Nuk ka fuqi, po ngritja artificiale e pagave, si edhe ngritjen e çmimeve, dhe ajo prapë në fakt në fundit nuk është ndonjë ndryshim... Ngritja çmimeve, si ngrit e paga, si ngrit ato, po ngritën. Ndonjë ndryshim serioz. Po, si do qoftë, unë shpresoj që kjo qeveri do t'i mboj premtimet, spoku kjo garnitura që udhëhet qeverin, premtimet që do t'i stimuloj bizniset e vogla dhe të mesme, që janë bazë kryesore punësimit ku do në përvendet ku ekonomia e tregut lirë është funksionale. Zoti Haraçiaj, çfarë shifni ju? Se për vjekja se tash Faruki për vjekja si më donë zëdhën se qëvëri, se mu për vjekja që jemi SPS, dhe s'me di i kujnë, po nëse s'ka në si. Në debat për bojmë, në thash marë se qeverisë. Në debat për bojmë, edhe Fadili. Edhe Fadili për dojmë, mi thonë, nuk konë regëllë, që kënë një dyta me thonë korupcion, të kapën, që konë. Unë me Dilmer thuj qasë e Arçia ku ashtë, 7 vjetë se më pështet, 8 vjetë. Dilmer, kush mi ka apë njërë, o kalaj, delë, si ti pijin 3 bira, na i qesim njërën. Delë, tojnë kush është, po së mundësh me konë këtë përfshirë. Nuk mundësh me thonë, në vje kjaqë, unë shkom përshemë dhe kufa raporte me i këmjet e parami, për marë ministreshën e traktisë. Po së në binë kush është e korruptune. Së në binë. Me dekë së në binë. Ose, i eks ministra, ta është më stimi i marë se i përmanë në eurën e thojnë e ki shokë e përmanë. Po që i këmjetin që s'volë e eqë. Ose, i eks këtojtë komunës. Së në binë be që këtë korupcion që shka. Po ne jemi më që ta që bëjmë edhe korupcionin, dhe të së bëjmë. Dilë pa që dhe. Ose, që pëthot Trepçin, kush më pështoj Trepçin? Që në Trepçin më pështoj qeveria, më qëfa qeveria ka pështu Trepçin me. Qoj, ajo kanë përptu për 30 ditë të krymë punën, pëse krymë punën e Trepçis për 30 ditë, që unë dojtojnë në këmë taku të mabën, edhe kanë marë 30 ditë. Këta likuidimin që kanë bëhë, këta dy qërë është, se pëse Sabria është maj vjetër, Fadili pak maj vjetër sonë, ti i mi më cani kam dove. Për para isë sistemi, në më thë kjo gjyshi, ku kanë dashë fishakit në i punë, ka thonë atë që mi bëjmë i komision. A u konë shëtë ajo, pëse Sabria? Këpi bëjmë i komision, shakit edhe dë mujë, shakit edhe dë mujë. O, qeveria du të me pru vendime ekzekutive, parlament jo truni, me pru ligjet mira, me pru situatat mira, shmec, ekzekutivi du të me pru, që s'kan pas faja të plaka që ka më, ma mi e bërë një dhe nimi shpec i gzimi këta që, po jo me njerëzve punë. Qëto që mi stimulu biznisin, stimulimi biznisin bëhet me 500 milion qeveria, së onë të mindohë, ka, i ka përët, që unë për t'i spikoj që i ka përët, përveç 2 miliard e 400 milion që i ka depozita, banka komerciale, individve privat, i ka trustit pensional, i ka partë e privatizimit. Ku e dit i ku e partë e privatizimit? Sonte. Ku shë dit? Përveç Petre Hamzës, ose ishë governatori që ka dit. Ku e më partë? Me qëfa ka matë ato partë Kosovën së të rëjim në X bankën, që unë se di ku e më. Unë se di, më konë minister, kom lipi më ka thonë në miki, top sekret, së kompetenciotja me di kje punë. N
Nuk ka korrekt. Për shto qeveria, për shto ndërtohet qeveria, edhe për shto bo pavarësia në Shkurt, 2008, bo pavarësia për shto punë. Për mëse vendos diku shuji. Për aktorin do komtar, në ka ndimu, është shumë e përtet. Unë e di, edhe vi presidentit Rogova, dhe e spasat e ku dhe ke. O asë të arqia ti i vogël, je mi u këthy këpuset Amerikanve. Edhe ku s'pelqen vendimi, respektu. Unë e mi ga që mi respektu. Për jo me më shkelti mu. Së dhe me kom një diritet. Edhe me kom e më nësë të arqia, dhe unë e më i më lësa dumit, e kom një një unë, e kom një babë, nuk mu s'me më shkelti mu. Pa më parasysh që e Amerikan, a e Gjerman ashka e. Mu për me keq, pëse s'me majnë hapat guzimshim. Po këta përbojnë kalkulime, Zoti Mustafa, kryeministri i Kosovës, me Zoti tha që adi që është qeveria Kosovës, si qeveria Kroacisë. Ja ka lënë kopirin në zetë në dorë i së Mustafës. Aja sa ka adi është krejti. Ta është, a me mi këshu, a shimë tha që mi rrujt, a më rrujt pja setë arqis, a më rrujt pja Fatmir Sendiot, a më rrujt pja ti qedet, i ka u bësulla krejt. Fatë kërësisht që neve në Kosovë për në ndodhë të në ardhë, të muarë me vetë vetën, e së përkimi i ko, mu muarë me punë për me hesë për para. Qëka fatë kërësia e unë? Kosova, unë e masë i sigurët që me pas një zgudzimshëm, pa ipoteka, edhe më sëpipun një nuk du minë në shmu kërkon, që ajë më marë njësën për shtetë që du të me mëndu që shmi bletë 2 litra qëmët për familje, ose në që thëmë Gjakov Tomel, a 2 bukë. Du të me punë një që i prejmë punët. Nuk ka, a di ma që shumë bo Kosova sot, për mu, për mentalitetin, për mu personalisht, Kosova u bo si Maqedonia e viteve 70-ta, që di, unë në Libra kom lezu, du të mi di pasë asabre, vlavi të gatut, që ka shpjellu që pishti në bërgë. Vlavi në ka që në bërgë. A shumë pasë asabre ajo? Që shtë të bo Kosova, sot ti me kënë të rishë, rrim në farkë, që majnë manë, farkë një ura që ashtë të mision sonë të me mu, që unë e prezentu, shërën ka me apo. Ja zituin që ka o qupi, se astriti përpëtën shumë, si... Po faruk nuhës, njës kam ja majinati pëse orë në misën masë të arqin. Qëto problemi? Problemi është që... Na nuk jemi sistem komunist. Unë mundu në ndryshë, së përdu më mundu shë më ndanë faruk nuhëra, së përdu shë më ndanë fërësarë, vëtë asabërë, përdu shë më ndanë fadili. Po jo më majinati, jo më përshkatu mu. Ta së përpëshkatojnë, mënyrë financiare, mënyrë ekonomike. Ta pysëm pak, zëtë në Vësela, ju keni një biznes të malë, ku keni me mira persona pëndësuar aty. Dhe... Se s'ka dhe përte. Dhe u qëta musliman, katolik të avdhezër. Qëka të ka ndimu ty, shteti, qeveria, dhe në thotë, në ngritin e këti biznesi, dhe cilat janë të mira që egzantin nga qeveria sëtë, por asyve se thama shtonë një anë amërave keni punësuar dhe keni zbutërat varfni, sidomos pjesën në anë amëraves. Së parë më duhet një fjallë me thëmë për Zotin Haraqin. Edhe Haraqia e ka shok një djaltimi në Dardanin, edhe para së adite ma përsërit e një thanje, kjo për mua është porosi për popëtën tim, postaj për rinin. Edhe ma porosit e tha, babosha e ke pa thonë, tha kështu një fjallë. Tha, kejtë bota me të shah, nëse ti je në regull, më stanin. Kejtë bota me të lavdu, nëse ti diqka kije një pun të keqe mrapa, rrujo se ka me dal. Tanim, që është ashtrot në lyshe? Unë e jëmë ka protestojt edhe me shkrime, edhe me libra, edhe me premisionën. Të zbatojt lecësia, ta zbatojmë lecësin. Thjeshtë, se shpëndamja e fajit është mshefja e kriminelve. Nëse ne thonë qeveria jo në hajna, dhe më thonë në mërëna qeverit, të sekondo një kriminell, në pëmë shefëm. Në shpërndomja e fajt, që në kështë e rije, me po që thonë për djetarve, shpërndomja e fajt është tragedia me madhe një popullet. Fajt nuk du të më shpërndom, askush nuk ka të drejt morale as ligjore, me thonë kuj këte, nëse s'ka fakte, nëse s'ka argumente. Po, nëse ka fakte, edhe ka argumente, edhe i prezenton, a i fatkish shkëm para përgjësis. Tani, shqecimi maj madhimi është, jo vetëm për Prishtinë, për dhe për Tiranë, për qëfar arsye parlamentet tona jënë shëndruen në vend ku shqiptarët, ku deputetët nuk din tjetër, vetëm s'mendojnë tjetër, ve qysh me shah tjetërin, qysh me fyu tjetërin, qysh me akuzu tjetërin, qysh me smelion gjotë njën tjetë pa tonë. Gjëllu të mda, qëka parlamentet? Në gjithë të dimë, qëka shtetit? Gjithetim, që nga drejta romake, gjatësërisë, romake, biblike, romake, e tjera, e drejta moderne. Shteti është, shteta si vetë mi ambrojt jetën e mi ambrojt pronën. Pra, ne këtë shtetë,
du ta respektojmë që të ketë mundësi ai me na mbrojt pronën edhe me na mbrojt jetën. Unë po them kështu. Problemi kena pas me leje në komunë Prishtinë që nga çlirimi, se si thotë kushtimi i Kosovës. Që nga çlirimi i Kosovës deri sot e ka përcjell apo tradit. Se unë nga shteti asnjë të mirë nuk e kam pas. Asnjë të keqë se kam pas. Ja ku pagu tatimin rregullisht. Në banjet e mia askush nuk mund të me hi mrena pe a marrë fiskalit, që thojnë atë? Kuponin fiskal. Kuponin fiskal. Pse? Ja pse më mirë. Po nuk du me pas probleme. Absolutisht punëtori jam nuk ka punu i pasigurum. Ja pse më burë mirë, ta shme thë valla, po le avdo. Jo, s'kam dakë me pas probleme. Tani, ne nëse dojna me pas shtet, du t'i këthemi ndiqësis. Ne nëse dojna me pas shtet, parlamentarët duhet t'i kthejnë parlamentit, t'i kthejnë faktit, t'i kthejnë argumentit dhe ta mbrojnë të drejtën, ta mbrojnë drejtësinë në baza legjore nga parlamenti dhe që të sot rahatohet ky popull. Se ky popull është zërë vllapi i protestave. Nuk vetëm kundër parlamentit, protesta demonstrata, protesta demonstrata. Unë para sa vitesh shkoj me vllahun tim Katinin në Pejnë ardhish një shok i burgut. I bën padrimja. Gjatë rrugës një debat e bënë. A i përkat të protestat e mësuzve, për roga, unë isha kundër. Dhe kësë ka shqiptar që është kundër. Unë e jëmë kundër kërkesave të mësuzve më rritë rogat. E pëse së përme do të përkohë në mësuzë drejtë për drejtë? Me shku mi thonë ondër të tamanë. Ti nuk mundës mu me mbim me thonë që hashim tha që ka përmëtu enorm. E pëse u bënë të i kohë dhe cënë hashim tha që? Ti të i bëgjetin. Ja, nuk pajtona. Kë popëll, s'ko, adishtë ke i prejmë në Gova, edhe kur që arraj, kë popëll matë përkollushëm s'ko në botë, u dhe si është e poshtër, ne e në të poshtër. Na, i prejmë në Gova, këtër. Jo, jo, unë e këmdi i prejmë në Gova, pa i konisën se më kërëm i taku, po qëta që më kërëm i taku, me të aspegoj. I bërë më goa, ti falë me këtë popëll, këtë popëll s'ko më të mirë, më të butë s'ko iqë, veç dush më shku mja, kajtë halën bërë, u le bërë më se i njërë në fatinin, a ka vytë, a ka vytë, falë, a ka vytë, në 99 që ashtë më tha që fatin e po ajës, po, i ka vytë, e pëse së të spje folë me ta, bërë më i dërë, së dhe këtë din një halë, u le, shqiptare s'ka popëll më të butë, popëll më të respektushëm, e në botë s'ka bërë, së së konë kërë popëll më të respektushëm, pa dush me folë, jam i një ru, pa bosh, dhe sa për mërë pushtetin, ti për shkon gjithë natën e për oda, shkon me dyve tre atje edhe ma qëra unë, ku për mërë pushtetin s'pin gjemu, as për qëllë telefonin, as për lejnë, kja tërpë, ti dush me lejnë, qysh 2000 vota, e kom në dhe një shok që ka thonë një fjallë shumë për jetë, ale ko ma gjatë se i mandat, 4 vjetër, shkojnë shpejta. Ose ty, du mi të thonë dy fjallë për një konektonë, për një minister. O, du mi shka du një pasë se vrej, se dhe shumë lakë më mërë, ta me halal. Një lutëm, kështu, unë e bleva një tokë, afer 4 efektarë në viti e din kjozot një. A ishte ven ku qiqin betorinat për logjet. Mërë në afat ma të shkurt. Ta shpo thëmë, vetë vendosja e kishit ata tarzante vetë mu mytë mi pengu prodhimit e servis mes me hien në Kosovë, se e dojnë fort Kosovën. Unë e shkua një faqet pljot, kunder, edhe merë kolega jëtë ministri i buqësisë, si e pëtë emnin? Ishë ministri. Derani. Derani. Erë ma pa firme të emnin. Ljopt, demat, marvla, serat, bashkët, një plomë të papunume, nuk përdu të ashtë më gjasë, nuk është veni, dulë për televizion ta. Tha, kjo qenë ka firë model në Kosovë, kush e boni? Unë e bona. Am pengoj qeveria? Jo. Am nimoj qeveria? Jo. Aj që donë, mi ju ka punës, punë e kryjë. Po, vërte. Aj që donë, me ardi kush, tash, nuk është veni për shratë që më gjasë të biseda. Ju lutem, se cili për ne du të këthemi vetë vetës, se cili për ne du të akrymë punën tonë, detyrën tonë, që në atakon. Unë banjat e mija, unë firmat e mija, jënë përvarë 5 firmave. Unë ju thëmë të gjithëve, askush nuk ka të drejt më marrë me punën e tjetit. Se cili më marrë me punën e vetë, nëse mirëm se cili me punën tonë, firma jënë ka me shku për marak. Pse shkom firma i me kash mirë? Shkom pëse faktisht është i deturum me ju përmajt punës vetë, se për një që delga puna. Për këtë arsye, unë jëmë kunder anarkisë, që është krijuar në mënyrë të vrazhë në tërhapësirën shqiptare. Këto na duhet ta luftojmë deri në fund, njerëzit të kthehen vetvetes. Nuk ka lufta për mundrit rroga. Lufta është me krijuar euron, me fitu euron. Se na nëse nuk arrina me punu tokën,
me zhvillu bjektorin, me zhvillu industrinë e det, me zhvillu resurset që e prodhojnë paran në këtë kërkojnë amurrit roga. A e palavrash? A dhe e fatimi përsa, shumë mirë tha, po dhënë si maj madhe në Kosovë, së do qeveria Kosovës. Kjo kemi e ti. Po dhënë si së më të mëgonë qeveria, ke që da jo, a ta patin... Fatkesisht, tash me priti që kjo përshama dhe merë një rrugë mi bo, du të mi priti qeverin se i ka marrë bektelit tash po atë 90 milion, edhe 3 mujtë dush me priti. Kjo kemi e ti. Po qeveria më dhe përpru vendime tjera. Ta është të punë e qeveria. Vëtëm një gjerë, vëtëm dyshjale, unë të të me folë. Dalim nga tema, e tema, në probleme qera që. Dolen një pëj firmës, edhe zati të një mosani këtemin. Tha qa bu këtëm, pa qeva la. Tha qa kini gjë, pa i kem 5-6 të tokë, i kom 4 djemi, i kom një ljopëm. Tha qa po bënë, kur gjo la, qeveria tha që, një shamjet forë tha që. Që zvjen me ta qitë plehin, me mjerë ljopën, me shku me shqitë në pazar, me t'i përfty këpartë në kafe. Mas dy dite një rastë në banjat mija, rastë njëjtë. Thasht, a ki, kom tha djeme, kom këto, kom djeme. A po bo, kur gja, ta pse, po thënë specet, o ta bofsha nonë, në kështu e fëtë. Po e kina mjëllë grunin, e kina mush hamar, e kina hongër buk dëryt. E kina mjëllë kalamoqin, e kina mush koqin, e kina hongër. E kina bo këto, e kina bo këto, edhe s'kina këqyr a pecet, a s'pecet, po kemi jetu si njerës. A pecet, a s'pecet, ti bjen domatet, patatet, pesjashtet, në dhëtë, me në shmim 20 cent, ty nuk, tërsa të bëti ju, ti, a i bjen me gajbe sa ti e 7 kilën. I ke pa në Facebook. Ja, si kom pa në Facebook. Patate, ato domate që ndalë atje. Patate, po ti gjujnudhës. Hajde këqyri firmë teme, domatet edhe kastravecat. Po, po ti për shfridzënë të në Nanaile atje se për pregatit në menz aty, pa pishet dregë. Ti blenë elkosit i blenë, kaj. Ha? Elkosit i blenë. Për sot, për peme, për ime, së më nushma në kusë elkosit i blenë. Se po dalim, pse pi gjujnë më burë, pse pi hudën. Ja, ja, pse hudën. Patatet më ati hudën, së kënë. Po na të shkojmë ta se janisim me... Qumë si nuk pëmarin, qumë si për jetë fermerve në bështovë. Mi marrë dhe personale, mi marrë. Ja, s'pi marrë dhe në vesh për... Na ta shdu të më fund, për politika që vëllim u rënë, që janisi Fadili shumë mirë, dhe... Masa sa për... Qeveria, si që është, mundet mi bo, do ligje, do reglat leves, për me vëpru. Njësë pënuajnë. Mundet të garantojnë, për shumë për Gjakovës, e dejmë për zanë, ta marrë shembl që s'ka ma krim që kanë përveç në Gjakovë, edhe në delokacione krusha madhë që ka përhetu edhe ato gratë që shpënojësat. Jeshtë dëkunisht, po për në përëtore nuk ka heqë, po dushme apë shancën. Nuk dushme përjtë bërë shëpëtët Fadili, shëpëtët Bacasa Brej, a ke marë për shtetin po, hecë, hecë më surel. Shpikom ati mu qëli vendim më koni i bramë ti qëvërisë. A din, që ti që i gazetarë, a din qëli vendim më koni i qëvërisë. Vendim i bramë ti qëvërisë u konë, qëmi po bordin i minjerave. Qysh minjera atu, ka të vetë mishtim punë. Ose që shme vynë dy vetë për vota ex-komunët që i vynë kriminisit ose ati qëtët. Shka është më ndimi më? Kriminisit nuk duhet më najtë në zyre. Kriminisit duhet më përvendit stafi, a 15 këshildari ka kriminisit. 15 këshildari edhe këtë që vëjnë ministrat. Kjo që të dhe Fadili Maja, së së të kompletunë. Zavëns ministrin se vetë kush, zavëns ministrin me një rogë. Që kemë fatë këtësia që presin për asë të sociale me një ministrë, mi marë një rogë edhe mi marë një shofer dhe asistente. Qeveria, ministri, kryministri vendosin, edhe mujnë me pru vendime shumë shpeta. Mu, pëse s'kanë guzim që kjo përbë më qëdit? Zëti, nëmë do t'ka... Në faktu është dëllimi. Pe kritikojme qeverit më ershme e cila ka marrë vendime, ka prek, autoritore për interesat vetëm. E tash përthojmë pëse kjo qeveria të shtetër, pëse nuk, ose kreu tjetër i qeverit, pëse nuk po merë pashtu vendimet prera, po tash për interesat vetëm. Unë mendoj që këtu është poenta që duhet me marë vendime sistemore. Duhet me hje kompetencat prej ministrive, kompetencat cilat ja mundësojnë me kontrolu biznisit, ja mundësojnë me kontrolu tenderat. Ta shënë patëm rastin të ministrija më duke të arsimit që i hoqit tenderat prej vetë një veprim në është fillestari, po, fillestari, po, si do qoftë, duhet të regulohen këto qështje të hjekën prej dorës të atyre funksionerve politik me marë vendimet cilat kanë ndikim të drejt për drejt ekzekutiv në biznise.
edhe të krijojnë rregullat të përgjithshme të disiplinohet shoqëria në kuptimin që të respektojnë ligjet e normat e obligueshme, edhe kjo e mundson pastaj të vetvetiu të bëhet selektimi mes atyre që janë do të thotë për shtet ligjor, për zhvillim, për edhe atyre që dëshirojnë me përfituar prej asaj. Nuk kjo kohë për mendimin tim pikërisht kërkon ka kërkuar një qeveri teknokratësh, një qeveri e cila ka më ndërtuar një byrokraci që punon vetëm bazë ligjit dhe jo bazë intereseve të grupeve të ndryshme. Shtetet e zhvilluara i kanë këto byrokraci. Ata e në gjendje biznismet e vetë më të fuqishëm me pru para ligjit nëse nuk e kanë shkelat që punën me tatimin. Nuk e kanë paguat tatimin. Ose kanë bo shkelit ndryshme. Janë gjendje kryetarin e shtetit, si në Gjermani për shembull, me pru para ligjit për shkak të një kredie që ka marrë, jo falë, po e ka marrë me kushte ma të vëleqme. Na të na kryeministrat e ministrat e kanë jetue në paron e krejtje tërkuj edhe kur nuk e ka shikua kush se që ka pëndohë dhe se që ka pëndohë me këto qështë. Do të thotë, kjo është unë shpesoj që në këtë kontekst do të realizohet ai premtimi parazgjedhor, pikërisht i lidhjes demokratike, që do të bëjë ndryshime sistemore, cilat dal nga dal do të bëjnë punën të pregadisin shoqërinë për me u integruar në të ardhmen në bashkinë evropiane. Ashtu si ndodhi edhe në Kroaci, ashtu si ndodhi më herët edhe në vende të tjera. Jem krejt fotë, du të kalaj prak të tema, por më së harrojmë se kem një numër të madhë dhe në thotë qytetarëve të Kosovës cilë të jetojnë diasporë dhe në thotë dhe kanë pas disa investitorë të hujë cilë janë zhgënjë, janë këthy dhe nuk janë për filë, thëma shtu ndështa në si që duhet, apo nuk janë mikëprit, thëmë jemi mikëprit, apo në rrasë të tila, apo më dohet jemi keqëprica. Ma të apërë një këthy për diasporës, në thëtë për Suedie, dhe a është e diskriminume me një farforme diaspora, apo është e pranume dhe e respektume, apo e mikëpritër, se kemë shumë biznismen që të kanë sukses, e ja zakonisht mojë në diaspora. Ka shumë raste që mu personalisht për kanë thirë në telefon, edhe më nga dzuë raste konkrete, që kështu i kanë dohet për qështet të investimeve të ndryshme që nuk është leju me investua po gjëra tila. Shkurt, është të diskriminume apo ju diaspora? Ju lutëm, unë jëmë diasporës. Pa. Unë 79-ën jëmë largu për Kosovës. Pra, jëmë që 35-6 vjetë unë jëmë i diasporës. Të 31 vjetë jëmë në shtetës i Suedisë. Ju lutëm. Nëse shkojmë gjithmonë nga parimi me gjithë behone, me gjithë meta, me gjithë shkaktarën, nuk vinë Kosovë. Jo, të gjithë, unë e të drejtona diasporës, të gjithë ata që me dëvërtet e dojnë Kosovën, e dojnë kombin, e dojnë familjën e vetë. Ju lutëm, me ju këthy Kosovës, me investu në Kosovë. Ama ka vështërsi? Ka vështërsi. Po ato vështërsi na do të me konë matë fort se vështërsit. Para së aditën, unë e hina me marë biletën në Malbo Suedisë. Ishte një libaneze. Edhe ajo tha, ma mirë tha në Kosovë, tha, a ma mirë në Suedi. Tha, Kosova është gjenet, Suedia është gjenem. Që ishë ashtu? Që ashtu? Se në Kosovë, ki familje, ki grue, ki fmi, ki tanë, Suedia është parajës e botës, dhe respekt mu. Por, thjesht, familje të është ka përderë. Ajo kultura e nalë, ajo pambarësia ekonomike, ato të ardhëna se cili individ që nga qëllimë. Unë e thjesht, po thëmë, thjesht, nuk kanë arsujetim me gjithë diaspora se nuk jina arë se në kanë bëkështu, në kanë bëkështu. Ajë që ka dashtë me arë në Kosovë, ka arë edhe ka investuën. Edhe unë e thrasë diasporën, bandëmi që këmë thirë e thirim. Ata që e dojnë kombin, ata që e dojnë familin, ata që e dojnë thmine vetë, ata që e dojnë një pas thmine vetë shqiptarë, ata vinë në trojët e veta, punojnë, ndërtojnë, gjennojnë edhe investojnë. A hes një lirëshëm ju në për Kosovë? A qarkulloj një lirëshëm në për Kosovë? Unë e natë të ditë qarkulloj lirëshëm se njëherë kom e vdekë, dyhe nuk desë. Po pëse më së qarkulloj në për Kosovë? Natë të ditë unë të firmat e mija jëmë, në për palatit mija, në për dëtesat mija. Thjeshtë, thotë profeti jam ati ishtë anë. Thotë, me kjenë shqiptarë, zdo të thotë me kjenë atë detarë.
Shqiptar është gjoku që li pe nonës pe babës, është shqiptar. Por me kon atdeta, ata që sakrifikojnë për atdejon. Se fan të eme rahatin, të eme të familjës, unë ka pas Sojedin, ka pas dy punëtëri për barak, tarat ka pas mira shumë. Jo, a kom sakrifiku, po, por fitore më të madhe kom arrit, mupse kom këtë familjen të eme në Kosovë. Unë e kom thonë e sajpe thamë, i kam dy vajza, diturin dhe vlorën. Dituria o këthyje me fëmine sajnë Kosovë. E kom qefet mund vetëmija. Fëmija saj jo shqiptarë. E kom vlorën Suedi. Që me dhërtet i familjet mërkullushme. Familje sajnë është ndalume me fojnë që të gjuve Shqip. Fëmija saj jënë Suedez me origjin shqiptare. Nëse ne e dojmë familjen tonë, do t'i këthejmë venit tonë, do t'a ndërtojmë, t'a zhvillojmë e të marim shembul muë. Se si ndërtojt venit, si ndërtojt, qka? Zdo drejtim, edhe bujqësia, edhe blektoria, edhe ndërtarija, se cili punën e vetë dhe me datë. Mësë më marë nabë punë tjerve pse ky, pse aj. Së më kalion ky, dhe tjetëri, së kom pasë të sukses, kom gjetë, së më kalon lejnë në Prishtinë, më kalon në Malishevë. Thjeshtë, ne duhet bojmë që mësë ky venë me koni joni. Joni është, ne nëse i këthejmë venë tonë, diaspora me ardhë me investue në venë në vetë, në shpijat e vetë, në trojtë e vetë. Por ata që po ikë një kujnë o vendri? Ata që si kanë punë të mirë kretë si ti? Ata që po, jo, nuk është të vërtit. Ata që po ikë në spjegumë. Ikëja ka diçka tjetër, o punu me ta njerë me ikë. Qka ka? O punu me ta njerë me ikë. Bërë të sabre po lidhësh me me... Kalion venë, kalion tona edhe o ikë. Ajo e ka një, ajo është një spjegum këtë spjegim. Thjesht, unë e kom thirë edhe thrasë diasporën. Mi u këthy atëdheot vetë, mi u këthy shpijave të veta, mi u këthy venë vetë, jo Kosova jonë me mjetë shkretë. Pa haraç. Po tash, ajo pa dhavrë është punë haraçit. Se haraç ka dhe edhe Suedi e kërkot haraçit. Nuk dhe nga me kërku shkacet që na pengojnë më ardhë. Na duhet me kërku për parësit që na duhet për më ardhë. Edhe më këtë pasojë. Kjo është gazetar. Kjo gazetar, po, me del edhe kjo gazetar, që ka, ose do gazetar tjerë që bojnë në emisione, ishte me gative, me dalin, me thujnë, po, kjo korupcion. Zëtë Jaracije, shkoj të parë që se përkëri. Zëtë Jaracije, ka haras apë nuk ka? Existën që kjo punë haras apë nuk ka existën? Për mu se existën. Dhe sa s'kan të akuat, kjo kush nuk shtim e ha paraq me zarë. Në kom që di kush të e paraq. Që për shemë një asë nuk e përvoli. A ka ma të merë që asë së komandoj, asë burë halës, asë komandant Remin, asë të të vgoshë. E pas para dy jave një rast që kemë televizion, njëri për televizion e Kosovës, ku thaj e njërë dy djemë, kanë lypë neve të të vgoshë të Remit. A da të merë. Që shkëndë shmëtun kanë lypë neve të imi. Shkëthuj, kush ka lypë, pse të ka lypë, që që hi, kush ka shti me fajde, edhe shto punën e fajdeve. Në rastin që... tjetë të qepatën që... Po falë, një sekundë, një sekundë. Unë për folë, a kem të folë paraq? A të ka zëmë të qëllin rastës, së pas anë i nështë. Rastin një biznismeni që e sëllu në shkaku i që që patemi në i... Qëllin biznismeni? Pse kanë sëllu mu? Mikumeni. Me tashme, që plestojnë në Gjakove ka një të vjetë, du të mingu dy kumonet. Më se kërë përshimin në falë, du shmingu dhe pare tjetër. Kërkush, unë me fajde, kërkush se më ka shti me hi, kërkush se më dash vetë. Kërkush se më ka shti, me zërë jo. Kërkush dash me fitu biznis, kërkush pas me në madhe, kërkush dash me marë ma shumë, jenë hi me fajde. Kërkush me zërë se më ka shti. Kështu që këto punën e fajdeve, haqive, me thonë, krejt apërëve që thabë, përse sabri, krejt fajt i ka Ashim Thaqi, krejt fajt i ka Ramaraj, krejt fajt i ka Kadri Veseli, krejt fajt i ka X-i në qështën për shtetë, a marra. Dëllë me emna, thuj konkretisht, që e pa di Lepaja ku është, që ka parë kënë mura, ose përse sabri, dhe thuj, a se dhe haqia me që datë, mi ka ma qka që, shumë përkëri. Shka, që të bëhet shteti? Drejtësi, sistemi drejtësor, ligjor, shëllibi, pasa sabre, që të bëhet? Jo veç, këtë guen plët haqë, ose që dhe apa di... Qëfar sigurie ki, se deklarantin në një rastin? Cila, qëfar sigurie ki? Qëfar pa sigurie, laki ti? Qëfar pa sigurie? Kush? Pishë të pëndenuaj në la njerës, për ditë në bërë. Për ditë pëndenuaj njerës, për ka njerës, edhe pa faqim që në bërë, që në përshonë, rastin e familjes Kiqina me Ramadanin, ose rastin e familjes në Zive, jenë që njësa familje që në pa faqim, plus kanë pas forcë, edhe në metën bërë kësot. Po nuk përdu mu marë me individ. Për folit si problem si natyrë. Nuk mund më konë këtë ministrat hajna. Nuk mund më konë këtë kojtarët e komunave hajna.
Po dikush mund të më krypun, dikush mund të më krypun. Po na këtu, a priori, kush mirë? Ka pe pengon atë zhvillimin ekonomik nëse jo. Ket lula në rregull, çu shpëbon. Jo, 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 unë nuk. Pasa sa bre dhe ju. Jo, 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 shpëbon. Ja se. Jo, po se nuk ekziston korrupsioni, nuk ekziston harraçi, nuk ekziston çfarë. Ja, ja. Tash, e mëna, nga çu do mush shkruaj. Jo, jo, me emërtuar, me emërtuar ata që e bojnë. Po. Çdo vënë se thuaj, nëse thuaj, ka guximi e mërtut, do të thash ka ku sigurisë. E ka siguri. Kush e falë sekond. Çaj biznesmen, çe për pima këta 200 biznesit. E nëse se këta japin para për lejet ndërtimit e bashkimit me shtet, se kanë jap vetë sikur shtime zone. Po sulush më thonë ti, kë politika a priori janë këtë korruptuar. S'është ndrega. Nuk ka korrekt. Unë e di për shemb, këto të komunës sot, pa marrë malëshev, çokun ose ky kryeshef prezant. Ti marr, unë e di që sot s'kan bëk më hongër në shtëpi. A në konë ka 4 vjetë për shtetë. A bukës kanë familje 10 një apë. A që në me thonë këtë politika e të korruptuar. Nuk ka korrekt. Po e kitë jetë që kanë bo miliona. Po, ani për ti më thuj që asë të ashtia ka bo miliona. Që shi ka bo, po, në dilë që. Unë bëjame, bëjame, po voli për veti. Dilë të i me emne. Po jo më thonë, ati gjithë ditë shko në rrima asë të ashtin, lëpë e kipi kafe, lëpë me shkuj drekë, lëpë e ta financuj projekt, është i mirë që atë moment. Kusë ta financuj projektin, o hajnë, është i korruptuar, nuk ka korrekt. Unë s'pajtona me shpunë. Shteti pun të në regull, unë të gjithë në regull. Ja, ja, sa ko kur shikor regull, ja. Argumentet, interpretimi argumentet. Nëse tash, është e vërtet, po e kërkën ndjesë, është e vërtet që, do më thonë, njeri ju nuk duhet të flasë pa fakte. Por është nënën tjetër ju, një hajdut i fshatit atje është gojëzë e fështirë me uzbulua dhe me dëshmu hajnin lere mo ekspertve të shkolluam që punojnë me numra edhe me përmes sistemeve tash elektronike që qëfarë janë. Ne jemi dëshmitarë për shumë që shteti italian me decenje ka luftu këtë që është këtë krimi organizuar edhe sëtë e vazhdon të luftoj edhe i ka qenë instaluar në kryet të shtetit deri në postin e kriministit ka pas në më dhonë njërës që kanë qenë të dëshuar për bashkëveprime dhe për lidhje me krimin organizuar. Po kjo nuk do të thotë që shoqëria duhet tash të ndërprej këtë angazhim në këtë drejtim. Unë mendoj që ma shumë se luftën dhe individve duhet jetë luftë sistemore. Por shumë, juve gjithve e kujtohet kër pa të marë e ligje për preorën dhe pasurisë. Luftën me madhe o bëhë që ti nuk ke nevoj me dëshmue se ka i ke marë parët. Por nëse ti e dëshmonë se ato parën i ka fitu me veprimtari kriminale, aje do të përgjigjet para ligjit dhe do t'i konfiskohet pasuria. Po jo të është del njeriu që s'ka punu kur kune dhe ose ka pas një rogë qeveritare, asë edhe të është del me një pasuri milion që atje, asë një logari, asë një matematike, thjesht nuk mune nëzjerë atë me atë pasuri. Por shumë, fuqia politike, veç edhe një fjali, fuqia politike nuk ka lejue që të në liqë të theksohet që duhet të dëshmosh për orën dhe pasurisë. Nuk ka pik për qilë e jo, asë të kalon baba, asë rriti thë, pa të thonë herë, i kom hargjuhet babës, së më ka dhim të spehergjët shtetëve, që ashtu të shka pa të thonë. Po këti ja kalon baba. Se thatë, se si të ofë shkumë thotë, i kom hargjit parë dhe babës për shtetë, e së pehergjës për shtetit për shtetë. Në kërkova ndjesë se nuk isha i sigur. Po du më thonë, baba s'ti kalon, prej Havaje, prej qillis kanë pitë. Apo në fol me emë. Apo në fol me emë. S'kisha më fol me emë. Është një periud, 15 vjeqare dhe në thëtë dhe besoj se gjithë ju e dini se qëfar ka qenë dhe qëfar është dryshime dhe në thëtë gritja pasuris. Ju lutem. Dhe përsa më, do të kalejt e zotin Nura, do të kalejt e zotin Nura, zotin Nura, zotin Nura, do të kalejt e zotin Nura, ju lutem. Më zdojnim nga kjo emision si mbrojsh të korupcionit, po nga kjo emision të dalim si njerë që e luftojmë korupcionin deri në fund, por jo frontalisht të gjithë hajna, por të zbulohen, të argumentohen hajna dhe të ndjerë para drejtësisë. Une po të thamë, dune atë dhenë e luftën e korupcionin, jo me dasht atë dhenë, për hitë atë dhenë, mi folket. Zëti Nura, a mendon se do të ndryshojnë gjonat mëna këti afati dhe a do të ketje gjatësi kjo koalicion qeverisë? Unë mendoj se do të ndryshojnë edhe do të ketë që ndryshmeri kjo koalicion, dhe jemi bindun se gjërat kanë fillu me ndryshu,
por realisht pajtohem me Fadilin, ku thot këtu është në pyetje sistemi. Kjo qeveri tash ka ardhur dhe gjithë aparati shtetënor, agjencionet shtetënore që veprojnë dhe punojnë kuadër qeverisë, që nga policia, dogona, tatimet dhe krejt këto janë pothuajse njerëz që 10-15 vite janë instaluar në atë mënyrë dhe rrallë herë kush u ka kërku llogari, se nga ti shef edhe 10 vjet në atë kënd, nga ti shef edhe 10 vjet në polici. Unë mendoj se kjo qeveri në bazë sistemit dhe ligjeve që do t'i aprovon, do të fillon fillimisht dhe duhet që të fillon për me të ndryshu reforma, fillimisht në agjencitë shtetënore, të cilat i raportojnë qeverisë dhe punojnë për qeverinë, sepse janë shumë individ, mërana këtë në agjencioneve, që e kanë qurë në humbje ekonominë e këtëna vendit, që sa vite dhe prafërsisht ne i dim disa dënëncime, disa, por nuk kemi, si që thojnë në terminologjinë e gazetarëve, ende peshqit e mlaj të arrestum për këto gjëra negative që i kanë bënë këtëna vendit, ende nuk kemi konkretisht një plan, po besoj që do ta bënë kryeministri dhe kjo qeveri, i cili do ta zvoglon korrupsionin qeveritar, do t'i zvoglon ato tendera apo ato haraqe në shtet dhe do ta bëni seleksionim se në rast se X firma Botsabri nuk është e përgjithshme ndaj tatimit, ndaj shtetit, ky nuk mundet me konkurrua dhe nuk mundet me ardhur. Mirë, faleminderit shumë, jemi në fotë. A po vëllat që përshkaj vëllënëtarisht e të burgë, une që piti në lashtë që thoa që në këmë përta një vëllat, shka bëhet me këtë punë që përshkaj në burgë? Te ku të thuë që ka korupcion e kësi, dush me thonë me emën vjemen. Dhe një mërë bërë një atë që kjo. Jo me thonë, falë, nuk kanë regët... Jo, me thonë, nuk kanë regët, me thonë peshët e maj. Kushe vëllat që ta peshët e maj? Po ja këri ashti që të A di ku është? Zotë edhe që jaj, fut, nuk pi flasë me emna pa emna. Ka a nuk ka korupcion? Thuma ti dhe ka. Ka korupcion, ka korupcion. Ka a nuk ka haraq? Ka korupcion. Haraq ja nuk e di. Haraq nuk e di. Për korupcion ka. Mirë se dashur, ka që ishe se për këtë emision të antipodin i fanderoj gjithë juve për vëmendje. Natën e mirë e mirë në beshën e takomit e mërkurën e ashme, ndërsa reprize nesër mund të ndishtin nga ora 14.